e telefonit. Kështu mund të rezervosh takimin tënd që tani. 068-80-66-100. DCA, buzëqeshja juaj e përjetshme. Goca Tuna, Iani, NDA që ka për të qenë parti më i bukur i vetë. Veshur me OVS-en, LC Waikiki, Adidas, Artili, Sorbino, vazhdoj me Super Scarpe, Buffalo, Sergio Paganelli e shumë e shumë të tjera. E fundit, por jo më pak e rëndësishme, Rock the House, me ofertat më fantastike që do të gjeni në bestseller, Depo, Vitapur, Smartline e të tjerë. Hëmi gota, ju thash, festat më të bukura të uleve ndodhin vetëm në Casa Italia. Radio 1. Eksploroni qytetin me Volvo XC40 ose nisuni për pushimet tuaja familjare me Volvo XC60 me financim të pavarshëm me sigurinë e pakrahasueshme që automjetet Volvo ofrojnë.